Dëgjoj rënkimi nga dhoma e mamit dhe babit, kur hapa derën u trondita. Unë quhem Klea, jam 16 vjeçe dhe jetoj me prindrit në një banesë të vogël në një qytet të qetë. Deri para 2 netëve mendoja se e njihja mirë familjen time, mendoja se prindrit e mi ishin njerëzit më të zakonshëm, më të dashur dhe më të parashikueshëm në botë. Sa gaboja. Ishte shtunë mbrëma, rreth orës 2:30 të natës. Unë isha zgjuar ende, si zakonisht, duke parë video në TikTok me telefonin në një stek që prindrit të mos shihnin dritën. Jashtë binte shi, ai shiu im I vjeshtës që të futet në kocka dhe kur I brenda. Në një moment dëgjova diçka. Në fillim mendova se ishte era që përplaste dritaren e korridorit, dhe pastaj dëgjoja përsëri. Ishte një zë I mbytur, si rënkim, që vinte nga dhoma e prindërve. Në fillim nuk I kushtova rëndësi. Prindrit flinin aty. Ndoshta njëri prej tyre kishte makth, por rënkimet vazhduan, dhe nuk ishin rënkime frike. Ishin, si të mos I përshkruaj, ishin rënkime që të ngjisnin lëkurën, të çuditshme, të rënda. Unë u shtriva në shtrat dhe mbylla syt, duke u përpjekur të mos dëgjoja, por veshët më preheshin pa dashje, dhe pastaj dëgjova një zhurmë tjetër, diçka që binte në dysheme, pastaj peshpëritje, pastaj përsëri rënkime më të forta këtë herë. Diçka nuk shkonte. Zemra më rrite fort. Një zë brenda meje më thoshte: "Rri aty, mos lëviz, është punë e tyre." Por një zë tjetër më I fort më thoshte: "Po sikur të ketë ndodhur diçka, po sikur mami të jetë smur, po sikur babi të ketë rënë." Unë ngrita nga shtrati. Dhoma ishte në fund të korridorit, e para nga dhoma e prindërve. Korridori ishte I errët, vetëm një rrezë drite vinte nga poshtë derës së dhomës së tyre. Ajo dritë më dukej ogurzez si një paralajmërim. Hodha hapat e para. Dyshemeja kërciste nën këmbët e mia të zbatura. Mundohesha të ecja sa më lehtë, por çdo kërcitje më dukej si bubullim. Rënkimet vazhdonin, tani më të qarta, dhe peshpëritjet, dhe një zhurmë tjetër, një zhurmë që nuk e kisha dëgjuar kurrë më parë. Unë dala para derës. Dora më dridhej mbi dorez. Një pjesë e mendjes sime më thoshte të kthesha mbrapa, të futja kufjet në vesh dhe të shtrihesha se nuk isha dëgjuar asgjë. Por isha tashmë aty. Nuk mund të kthehesha pa ditur. Do të doja të thoja se ajo që pash ishte diçka e zakonshme. Do të doja të thoja se ishte vetëm prindrit e mi duke parë televizor ose duke lexuar, por nuk ishte. Dhoma ishte gjysmë e errët, e ndriçuar vetëm nga një llambe vogël në komedinë, dhe aty në shtrat, mami ishte ulur mbi babin, ishte zhveshur. Të dy ishin zhveshur dhe po bënin atë që nuk duhet të shihja kurrë, atë që në filma e zë me zë dhe në shkollë na thonë se është për të rriturit. Por nuk ishte vetëm ajo që po bënin. Ishte shpreha në fytyrat e tyre. Sytë e mamit ishin të mbyllur, koka e saj e kthyer prapa, dhe goja e saj peshpëriste diçka që nuk e dëgjoja dot. Babi mbante duart e tij në belin e saj dhe fytyra e tij ishte skuqur e djersitur, dhe unë qëndroj aty e ngrirë duke parë. Nuk e di sa zgjati ai shikim, ndoshta vetëm disa sekonda, por më dukej si orë të tëra. Dhe pastaj mami hapi syt, na u takuan syt. Për një moment të shkurtër, pash tmerrin në sytë e saj. Pastaj ajo bërtiti. Nuk mbaj mend si u ktheva në dhomën time. Mbaj mend vetëm vrapimin, frymëmarrjen e shpejtë, derën që përplasa pas meje. U futa në shtrat. U mbulova kokën me jastët dhe fillova të qaja. Qaja pa zë, qaja me të gjithë trupin duke u dridhur si për tek. Pse e hapa të derë? Pse nuk qëndrova në shtrat? Pse? Në korridor dëgjova hapa. Dikush po vinte. Ishte mami. Trokiti but në derë. Klea, zemra mamit, hape derën të lutem. Unë nuk lëviza. Doja të zhdukesha, të bëhesha hi, të mos ekzistoja më. Klea, të lutem, fol me mua. Nuk dua, thash me zë të mbytur. Pas jastekut. Lërmë vetëm. Mami qëndroi aty për disa minuta. Pastaj dëgjoja hapat e saj që largoheshin. Nuk fjeta gjithë natën. Qëndroja shtrirë me sy të hapur duke parë tavanin dhe duke u përpjekur të mos mendoja. Por sa herë mbylla syt, shihja atë imazh, mamin tim, babin tim, ata bashk. Në mëngjes, kur dëgjova zërat në kuzhinë, vendosa të mos dal. Shtiresa si kur isha e sëmur, por mami erdhi përsëri. Këtë herë trokiti më fort. Klea, duhet të flasim. Hape derën. E hapa. Qëndrova para saj me rroba gjumi, me sytë e kuq nga lotët dhe mungesa e gjumit. Mami duke I po aq e lodhur sa unë. Sytë e saj ishin të përlotur. Futem brenda, tha ajo. Hyri në dhomën time dhe ul në skajnin e shtratit. Unë qëndrova në këmbë me krahët kryq duke mos ditur ku t'i vë syt. Klea, ajo që pe mbrëm, mos fol, e ndërpreva unë. Nuk dua të di asgjë, vetëm pse nuk e mbyllët derën? Mami mori frymë thellë. E kishim mbyllur, ndoshta nuk e mbyllur mirë, ose ndoshta nuk e di.
Pse po e bënit atë, e pyeta dhe pse e dija përgjigjen. Doja ta dëgjoja nga goja e saj. Mami më shikoi me sy të çuditur. Klea, ti je 16 vjeçe. E di se si bëhen fëmijët. Babi yt dhe unë dashurohemi dhe kur njerëzit dashurohen ata mos bërtita unë, mos ma përshkruaj, nuk dua ta di. Por mami nuk pushoi. Ajo më kapi për dorë dhe më uli pranë saj. Klea, unë e di që është e vështirë për ty. E di që është e turpshme dhe e çuditshme, por ajo që peja është diçka e natyrshme. Babi yt dhe unë jemi bashkë prej 20 vjetësh. Dhe pjesë e martesës son është edhe intimiteti. Ajo që bëjmë ne në dhomën tonë është pjesë e dashurisë son. Unë tunda kokën. Nuk duhet ta di. Për mua ju jeni prindrit e mi. Nuk dua t'ju shoh si njerëz, më ndërpreu mami. Klea, ne jemi njerëz, me dëshira, me nevoja, me ndjenja. Po jam nëna jote. Po jam edhe gruaja e babait tënd. Dhe ne kemi të drejtë të kemi jetën tonë private. Atëherë mbajeni private bërtita unë. Mos më detyro të dëgjoj, të shoh, të di. Mami qau. Ishte era e parë që e shija nënën time duke qarë para meje, dhe ajo me ato lot më prekën më shumë se çdo fjalë. Më fal për shpëritja jo. Më fal që nuk e siguruam që dera ishte e mbyllur mirë. Më fal që ti e pe atë që pe. Por të lutem, mos u largo nga unë. Mos më ure. Ditët në vijim ishin të tmerrshme. Unë nuk mund t'i shikoja prindrit në sy. Sa herë shija babin më kujtoja ai imazh. Sa herë shija mamin më kujtoja ajo e ulur mbi të. Ishte si një mallk që nuk mbaronte. Fillova të rija më shumë në dhomën time. Dilja vetëm për të ngrënë dhe për të shkuar në shkollë. Nuk flisja pothuajse fare me ta. Në darkë uleshim të tre në tryezë, por heshtja ishte aq e rëndë sa mund ta prekja me dorë. Një mbrëmje babi trokiti në derën time. Nuk isha folur me të që nga ajo ditë. Klea, mund të hy? Hyr, thash pa entuziazëm. Babi hyri dhe ul në karrigen pranë tavolinës time, duke i vjetëruar, i lodhur. Sytë e tij ishin atë shikimin e tij të fajt që nuk largohet. Klea, unë e di që je zemëruar dhe e kuptoj, por duhet të them diçka. Unë nuk fola, vetëm e shikoja. Unë e dua nënën tënde më shumë se çdo gjë në botë. Ajo është gruaja ime, shoqja ime, e gjithë jeta ime, dhe ajo që bëjmë ne është mënyra jonë për të treguar këtë dashuri. Nuk është diçka e pistë, nuk është diçka e turpshme, është e shenjtë për ne. Për mua është e turpshme, i thash unë. E di, tha babi, dhe më vjen keq që ti e pe atë që pe, por ajo që ndodhi nuk ndryshon faktin që ne të dy të duam ty më shumë se çdo gjë. Ti je vajza jonë dhe asgjë nuk e ndryshon këtë. Atë natë, pasi babi doli, unë qëndrova zgjuar duke menduar. Fjalët e tij më rrotulloheshin në kokë. Është mënyra jonë për të treguar këtë dashuri. Dhe fillova të mendohesha për prindrit e mi, për 20 vjet martesë, për sakrificat që kishin bërë për mua, për mënyrën se si babi kujdesej për mamin kur ishte sëmur, si mami e priste me darkë gati çdo ditë, si qeshnin bashkë dhe e shihnin ndonjë film me komedi. Ata ishin njerëz, jo vetëm prindër, por njerëz me jetën e tyre, me dashurinë e tyre, me intimitetin e tyre. Dhe unë, pa dashur, kisha hyrë në intimitet. Ishte e turpshme për mua, po për ta ishte e natyrshme. Ndoshta problemi nuk ishte ajo që kisha parë. Problemi ishte se unë i shikoja prindrit vetëm si prindër, jo si njerëz. Dhe tani për çdo parë i parë si çift, si burrë dhe grua, si dy njerëz që dashurohen. Pas disa ditësh vendosa të flisja me mamin. E gjeta në kuzhinë duke pirë kafe vetëm. Mami, mund të flasim? Ajo ngriti sytë e habitur. Sigurisht, zemër. Ul përballë saj. Dua të kërkoj falje. Mami u çudit. Ti? Pse? Sepse u solla si fëmijë, sepse ju largova. Sepse nuk e kuptova. Mami më mori dorën. Nuk e pse kërkon falje. Reagimi yt ishte normal, ishte i natyrshëm. Por unë dua të kuptoj, thash unë, dua të kuptoj si është të jesh e martuar për kaq shumë kohë dhe ende të duash të jesh me dikë. Mami buzëqeshi. Ishte buzëqeshja e parë që i shiha prej vitesh. Klea, dashuria e vërtet nuk mbaron kurrë. Ajo ndryshon, piqet, bëhet më e thellë. Babai yt dhe unë kemi kaluar shumë së bashku, vështirësi financiare, humbje, gëzime, suksese, dhe çdo gjë që kemi kaluar na ka afruar më shumë. Intimiteti ynë është vetëm një pjesë e asaj lidhje, është mënyra se si i themi njëri tjetrit të dua pa përdorur fjalë. Po pse duhet të jetë fizike? Sepse ne jemi qenie fizike, tha mami. Trupi ynë ka nevojë për prekje, për afërsi, për ngrohtësi, dhe kur e ndan jetën me dikë për 20 vjet, ajo prekje bëhet po aq e rëndësishme sa ajri që thith. Atë mbrëmje babi u kthye nga puna dhe më gjeti në kuzhinë duke ndihmuar mamin me darkën. Për herë të parë prej ditësh ne të tre qeshëm bashkë. Ishte një çlirim, një lehtësim. Gjatë darkës babi më shikoi dhe tha: "Klea, të falenderoj." "Për çfarë?" "Për të qenë kaq e pjekur, për të kuptuar."
Shumë fëmijë nuk e kuptojnë kurrë. Unë qesha. Nuk jam e sigurt se e kuptoj plotësisht, por po përpiqem. Dhe kjo ishte e vërteta. Nuk e kuptoja plotësisht. Ndoshta nuk do ta kuptoja kurrë derisa të rritesha, të martohesha, të kaloja ato që kalojnë ata. Por të paktën tani e pranova. Tani e dija se ajo që kisha parë nuk ishte diçka e keqe, ishte thjesht jeta e prindërve të mi. Muajt kalonin dhe unë fillova të shihja marrëdhënien e prindërve të mi me sy të ndryshëm. Vëreja gjërat e vogla, si babi sillte kafe mamit në shtrat të dielave, si mami e priste në derme për qafim kur kthehej nga puna, si uleshin pranë njëri tjetrit në divan kur shihin televizor, dhe kuptova se ajo që kisha parë atë natë ishte vetëm një pjesë e vogël e një tabloje shumë të madhe. Një tablo i quajtur dashuri. Dashuri që nuk mbaron me moshën, që nuk zhduket me rutinën, që nuk vdes me kalimin e viteve. Një ditë në shkollë, një shoqe ime më tha se prindrit e saj flinin në dhoma të ndara prej vitesh, nuk e durojnë dot njëri tjetrin, tha ajo me hidhërim. Dhe unë mendova për prindrit e mi, për atë natë, dhe kuptova sa me fat isha që prindrit e mi ende dashuroheshin, ende prekeshin, ende ishin të afërt. Sot jam 18 vjeçe. Ajo natë më duket larg si një makt i harruar, por nuk e kam harruar kur mësimin që më dha. Prindrit e mi janë ende bashkë, më të dashuruar se kur, dhe unë tani qesh kur mendoj për atë natë, jo sepse ishte qesharake, por sepse ishte njerëzore. Kohët e fundit kam filluar të dal me një djalë, quhet Denis, është i ëmbël, i kujdesshëm dhe më bën të ndihem i veçantë. Dhe kur mendoj për të ardhmen, për martesën, për dashurinë afatgjatë, mendoj për prindrit e mi, për shembullin që më kanë dhënë. Një mbrëmje Denisi më pyeti: "Si e di kur ke gjetur personin e duhur?" Unë qesha dhe i thash: "Kur pas 20 vjetësh ende do të duash të jesh me të, edhe natën, edhe kur askush nuk po sheh." Ai nuk e kuptoi, por unë po. Dhe nëse një ditë kam fëmijë, do t'ju mësoj atyre se dashuria nuk ka turp, se prindrit e tyre janë njerëz, jo vetëm prindër, dhe se ajo që bëhet pas dyerve të mbyllura, kur bëhet me dashuri, është e shenjtë. Një letër për prindrit e mi. Mami dhe babi. Po jo shkruaj këtë letër sepse nuk di si t'ju them me fjalë. Ajo natë kur hapa derën, pa dashje, më ndryshoi për jetë. Në fillim mendova se ishte gjëja më e keqe që mund të ndodhte, por tani kuptoj se ishte një dhuratë. Më dhuruat mundësinë t'ju shoh si njerëz, jo vetëm si prindër. Më treguat se dashuria e vërtet nuk vdes kurrë. Më mësuat se intimiteti nuk është turp, por diçka e bukur kur ndahet me dikë që do. Faleminderit që më keni pritur me durim kur unë nuk kuptoja. Faleminderit që nuk u larguat nga unë kur unë doja të largohesha nga ju. Faleminderit që më treguat se çfarë do të thotë të duash vërtet. Tani që po rritem, shpresoj të gjej një dashuri si të tuajën, një dashuri që i reziston kohës, vështirësive dhe gjykimeve, një dashuri që pas 20 vjetësh është po aq e gjallë sa dita e parë. Ju dua shumë, Klea.